Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejt për drejt. Jemi këtu që prej orëve të para të mëngjesit për të përcjell çdo informacion që lidhet me protestën e frontit opozitar që organizohet sot më 27 janar për të kulmuar pikërisht përpara sheshit përpara kryeministrisë në orën 12 deri në orën 16. Një protest ku nuk do të mungojnë fjalimet e liderëve të frontit opozitar, por edhe të qytetarëve të thjeshtë, të cilët sipas informacioneve që disponojmë do të ngjiten në atë podium që është ngritur në sheshin përpara kryeministrisë dhe do të tregojnë hallin që kanë mbi kurriz. Ndërkohë, le të shohim, të marrim një informacion nga kolegja Klodiana Lala se çfarë po ndodh në vendin ku ajo është vendosur. Kuptohet të gjithë gazetarët e News24 janë në terren, të vendosur në çdo cep të kryeqytetit dhe jo vetëm për të përcjellë tek ju çdo informacion që lidhet me këtë protestë të paralajmëruar. Klodi, përshëndetje, atëherë ku gjendeni ju? Paula, përshëndetje, jam stacionuar në hyrje të bulevardit Dëshmorët e Kombit, konkretisht përpara Ministrisë së Brendshme, ku në fakt pritet të vinë edhe pjesa më e madhe e protestuesve nga zonat e veriut, nga qytetet në veri dhe që janë të organizuar që në orët e para të mëngjesit pritet të kenë një grumbullim në afërsi të pallatit të sportit Aslan Rusi dhe më pas prej andej do të drejtohen në këmbë drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit, ku do të bashkohen protestuesve të tjerë për qëndruar deri në orën 14, kurse të paktën deri tani ka deklaruar policia e shtetit se është dhënë leje për protestën. Ndërkohë deri tani situata paraqitet e qetë. Në fakt, policia nuk ka patur sinjalizime për një incident të mundshëm. Pa diskutim që janë marrë gjitha masat nga policia e shtetit, e cilat tashmë drejtohet nga drejtuesi komanduar Rebania Upi, ndërkohë që në krye të protestës dhe të drejtimit forcave të policisë është edhe Ardi Veliu, drejtor i policisë së qarkut të Tiranës. Pa diskutim është duke u marrë edhe vetë ministri i Brendshëm Fatmir Gjafa me gjithë ruajtjen e rendit dhe sigurisë. Por nga ana tjetër, nga informacioni që unë disponoj, edhe vetë organizatorët e protestës janë kujdesur që të ketë një mbarvajtje të mirë të gjithë situatës dhe të protestës, mos shënohen incidente. Konkretisht është vendosur që i zyrtarët e lartë të policisë së shtetit, të cilët me ndrimin e pushteteve u liruan nga detyra apo u shkarkuan, të qëndrojnë pranë grupeve të protestuesve për të shmangur çdo incident të mundshëm, edhe për të shuar çdo vatër incidenti që mund të ndodhet në mesin e protestuesve, sepse organizatorët pretendojnë se mund të ketë edhe ndonjë ndikim nga brenda grupeve të protestuesve për të krijuar edhe incidente. Në këtë kuptim do të ketë një përforcim edhe të vetë forcave të organizatorëve pra për të shmangur incidentet e mundshme. Duhet të saksoj që është një protestë e cila sipas liderit të opozitës zotit Lulzi Basha do të jetë e qetë. Janë vetë forumet rinore të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët janë kujdesur që kjo protestë kaloj pa incidente, të jetë një protestë paqësore sipas tyre për të protestuar kundër qeverisë të cilën e cilësojnë si qeveri të krimit dhe qeveri të padrejtësive. Është një protestë e cila për herë të parë nuk do të ketë simbole të forcave politike pra të Partisë Demokratike apo Lëvizjes Socialiste për Integrim si dhe forcave tjera opozitare, por do të bashkohen sipas tyre në flamurin kombëtar për të patur realisht sikurse pretendojnë organizatorët një reagim qytetar ndaj padrejtësive të qeverisë sikurse theksojnë ata. Pas fiks 120 minuta shpritet që sheshi të mbushet nga protestuesit. Forcat e policisë, sikurse thash, janë në gatishmëri të plot, përveç forcave në terren pa diskutim që janë edhe strukturat e tjera ligjzbatuese që janë të angazhuara për mbarvajtjen e situatës. Do të ketë në dijenin time dhe monitorim nga ajri, gjithashtu në ndërtesat më të larta do të ketë monitorim nga forca speciale si dhe forcat e RNA-s. Deri në këtë momente nuk kemi informacion për incidente, ndërkohë që mësoj që shtabi organizatori i protestës është mbledhur, janë kryesisht të rinjtë e forumeve rinore të cilët janë duke marrë masat e fundit që protesta të shkojë sipas parashikimeve të tyre. Në fakt ka patur zëra gjatë ditës së dieshme nga burime të policisë së shtetit se ka informacione që brenda grupeve rinore po përgatiten disa, nëse mund ta themi, incidente të vogla për të krijuar edhe panik mbase në radhët e protestuesve, po deri në këto momente nuk konfirmohet që të ketë ndonjë të ndaluar apo të shoqëruar të paktën zyrtarisht nga policia e shtetit. Ndërkohë që organizatorët pretendojnë se do të jetë një protestë e qetë. Është operatori Armand Alvagji, i cili prapa krave të mi mund të fokusoj bulevardin Dëshmorët e Kombit, i cili është më i qetë se kur deri në këto momente, e vetmja gjë që duket është platforma përpara kryeministrisë, ku edhe pak pra 2 orë më vonë do të ngjiten liderët e
opozitës për të mbaritur fjalimet e tyre, por edhe qytetarë të thjeshtë të cilët do t'i bashkohen kësaj proteste. E qartë, faleminderit Klodi për hollësit që përcollet në studio, ndërkohë shkoj me kolegen Elda Menga live në sheshin përpara kryeministrisë, pranë saj besoj do të afrohet, sipas informacioneve që unë kam, edhe Endrit Brahim Llari, ose është aty, i shoh vetëm dorën përmes pamjeve tona, për të na treguar risit në këtë protest që ofron Lëvizja Socialiste për Integrim, por jo vetëm për të na treguar edhe informacionet që disponon në lidhje me gjithë protestuesit e Lëvizjes Socialiste për Integrim që janë nisur nga të gjitha qarqet e vendit drejt kryeqytetit. Përshëndetje për të dy sërish. Përshëndetje Ola, sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim është marrë gjatë gjithë kohës edhe me organizimin e kësaj proteste, që në orët e para të mëngjesit ai ndodhet bashkë me organizatorët e tjerë të jo vetëm Lëvizjes Socialiste për Integrim, por edhe Partisë Demokratike, të cilët po kujdesen edhe për gjitha detajet e momentit të fundit. Zoti Brahim Llari, ju keni ndjekur gjatë gjithë kësaj kohë edhe organizimin, turin në përrethet të zonjës Kryemadhi, çfarë prisni nga protesta e ditës së sotme? Ajo që është pozitive t'ju them, që është një përgjigje e paparë qytetare anë mban vendit. Unë sapo mbylla konfirmimet e fundit me gjithë degët tona anë mban vendit dhe konfirmimet janë që qytetarë të shumt, antarë dhe simpatizantë të Lëvizjes Socialiste për Integrim janë nisur nga e gjithë Shqipëria. Mund t'jap një konfirmim nëse ju është e nevojshme. Rreth 1500 antarë dhe simpatizantë janë nisur nga Korça, 2500 nga Elbasani, mbi 15000 do na përgjigjen nga Tirana, 3000 janë ato që do vinë nga Durrësi, 2500 nga Berati, 1500 nga Shkodra dhe anë mban vendit. Kjo përgjigje pozitive antarëve dhe simpatizantëve të LSI-s anë mban vendit tregon edhe një herë atë çka qytetarët e këtij vendi duhet shprehin në raport me këtë qeverisje. Protestat do të jetë më masive keni pa ndonjëherë, do të ketë lumë njerëz në këtë shesh, sepse të gjithë strukturat tonë, gjithë njerëzit janë mobilizuar maksimalisht dhe tani më kjo gjë nuk ndalet më sepse autobusat, njerëz me autobusa, me makinë, me furgona janë nisur anë mban vendit. Jeni kujdesur për pjesëmarrje masive, por a keni marrë masat që gjatë protestës së ditës së sotme mos ketë incidente, ka pasur sinjale nga ana e policisë që mbështetës të Lëvizjes Socialiste për Integrim mund të ushtrojnë dhunë. Jeni kujdesur edhe për mbarvajtjen e protestës, do ketë persona që do shoqërojnë grupe të caktuara të mbështetësve tuaj? Sigurisht që është dhënë porosi që të gjithë strukturave tona në gjithë Shqipërinë që protesta është paqësore, të monitorojnë njerëzit nëpër autobusët e tyre, të monitorojnë njerëzit nëpër mikrobuza, makina dhe kudo dhe të kenë monitoring grupe njerëzish. Çdo përfaqësues joni kanë në monitorim grupin e ditë njerëzve me qëllim që protesta të jetë paqësore nga ana jon, por dhe të ruhemi nga provokimet sepse skenaret ndryshme të provokimeve ka pasur kudo vjet e fundit, ne kemi dhënë porosi. Por ajo që dua t'ju them me bindjen plotë është që të gjithë strukturat e LSI-s, antarë dhe simpatizantë të LSI-s tani më janë nisur drejt të sheshit dhe ju rreth orës 12 do shikoni këtu një lumë njerëzish që do jenë në përkrahje të kësaj proteste paqësore kundra kësaj qeverie e cila po nxin jetën çdo ditë më shumë shqiptarëve. A ka një numër Lëvizja Socialiste për Integrim të mbështetësve të saj që do t'i afrohen kësaj proteste në total flas? Zoti Brahim Llari që po takohet edhe me njerëzit live këtu në këto momente, na rrëfeu numrin e protestuesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim qytet më qytet, po ka një numër të përgjithshëm LSI? Ju kuptoj. Ju folët për pjesëmarrësit që do vinë nga çdo degë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por keni një numër në total se sa prisni sot në shes nga Lëvizja Socialiste për Integrim? Ne jemi në rakordimet e fundit, sigurisht do ketë një rakordim pak më vonë dhe me Partinë Demokratike për bërë totalin, por sipas gjithë shifrave tonë, sipas gjithë pjesëmarrës tonë, vetëm përfaqësuesit e antarëve të simpatizantë të LSI-s apo dhe qytetarë që janë përgjigjer ftesës të LSI-s, strukturat të LSI-s në deg do të jetë mbi 30.000. Kjo pritet nga ana jonë. Pastaj do kemi një rakordim dhe me Partinë Demokratike, por edhe me partitë e Frontit Opozitar me qëllim që të jetë shifra përfundimtare, po të jeni të bindur që pjesëmarrja do jetë masive sepse çdo njeri është mobilizuar dhe ajo çka ne vlerësojmë pozitivisht është fryma pozitive që shihet kudo në çdo rreth të Shqipërisë. Ajo çka është më e rëndësishme është që do ketë një përgjigje masive qytetarëve të Tiranës dhe ky është vlerësimi më i madh që janë bërë qytetarët kësaj proteste në raport me qeverisjen e vendit. Mbi 15.000 antarë të simpatizantë të LSI-s do të përgjigjen nga Tirana, pra po flas nga Bashkia e Tiranës. Dhe kjo është edhe një herë përgjigjja më masive që do ketë kjo protestë në raport me këtë qeveri. Ju folët për çfarë do të ndodhë sot, po nesër me datë 28 janar.
Ne sot do jemi këtu për t'ju përgjigjur ftesës qytetarëve, mbledhjet qytetarëve anë Mbamvendit, po t'jeni të bindur që edhe pas kësaj protestë do ketë skenare të tjera. Ne nuk ndalim në rrugën tonë për largimin e Edi Ramës, sepse jemi të bindur që kjo është kërkesa dhe ftesa e qytetarëve të këtij vendi. Qytetarët janë temë mase të mbytur në varfëri, janë temë mase të mbytur nga takset larta, do të trafishohet taksa e shtëpisë. Në prill do përfshihet në skemën dhe biznesi i vogël, në skemën të TVSH-s. Nga ana tjetër, krimi organizuar ka mbytur Shqipërinë kudo dhe kjo mbledh dhe kjo urrëti shqiptarët nga kjo ndaj kësaj qeverie do të jetë masive, jo vetëm me 27, por edhe në ditë vazhdim. Edhe diçka tjetër, në podium do të ngjitet nga radha Televizive Socialiste për Integrim vetëm zonja Kryemadhi, apo do të ketë edhe figura të tjera të LSI-s? Politike flas gjithmonë. Po, kuptoj. Në podium do marrë fjalën vetëm zonja Kryemadhi apo dhe përfaqësues të tjerë zyrtar të lartë të Lëvizjes Socialiste për Integrim? Parimisht është dakord që të marrë fjalën kryetarja e partisë që zonja Kryemadhi. E qartë. Faleminderit shumë zoti Ibrahim Llari, punë të mbarë nëse më dëgjon. Jo, kam vështirësi. Okej, s'ka problem. Mirë, Elda, faleminderit për gjitha hollësit që përcollët ju, por përmes kësaj interviste që realizuat me zotin Ibrahim Llari, sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Punë të mbarë në vim, dëgjojmë sërish, shikohemi sërish në minutat në vazhdim. Sikundër e dëgjua zotin Ibrahim Llari, pritshmëritë e Lëvizjes Socialiste për Integrim janë të larta për këtë protestë, vetëm nga Bashkia Tiranë, tha ai, jemi të sigurt që do të na bashkohen 15.000 protestues. Kjo do të jetë një protestë masive, kjo do të jetë protesta i qytetarëve, sikundër kanë deklaruar më herët edhe në intervistat që kemi realizuar këtu në studion e Lajmeve me eksponentë të ndryshëm të atij që është konsideruar si fronti opozitar. Do të ketë fjalime nga lider të frontit opozitar në podiumin e vendosur përpara kryeministrisë, por do të ketë më së shumti qytetar, sepse kjo do të jetë, sikundër ata kanë pohuar, protesta e qytetarëve. Se çdo të ndodh nesër, siç u pyet në fakt nga kolegja Elda me nga zoti Ibrahim Llari, pas kësaj proteste nuk dihet, por ajo që dihet është se do të vazhdohet në këtë formë, sepse edhe më herët është deklaruar që kjo nuk do të jetë protesta e fundit e frontit opozitar. Do të kem tani një komunikim të jo, nuk do të jetë një komunikim, por është një denoncim që vjen nga nënkryetari i Partisë Demokratike të Durrësit, nga zoti Ardian Muka. Ai ka denoncuar presionet që sipas tij janë bërë njerëzve që të mos nisen drejt kryeqytetit për të marrë pjesë në protestë. Ndjekim dhe rikthehemi. Çfarë organizimi ka bërë Partia Demokratike e Durrësit, duke ditur afërsinë gjeografike që kemi me Tiranën? Sikurse edhe radhët e tjera në protestë, Partia Demokratike e Durrësit është organizuar. Për këtë radhë janë rreth 10 autobuza që nisen, sikurse dhe një numër mjaft i madh mjetesh private. Kësa radhë e organizimi vendosëm që ta bëjmë edhe me mjete private, meqense nga ana e qeverisë bëm të pamundurën për ta sabotuar protestën e opozitës, duke organizuar ekskursione dhe duke bllokuar mjetet, autobuzat, duke i marrë në dispozicion të ekskursioneve, sikurse dhe duke hequr patenta, duke kërcënuar deri me licencat autobusat. Prandaj preferuam që ta organizojmë me mjete private, të cilat do të çojnë gjithë pjesën e protestuesve në Tiranë. Nga kryetari Degës u bë me disë janë rreth 2500 persona antar të Partisë Demokratike të organizuar. Mbi këtë numër ka të tjerë? Janë rreth 2500-3000 të konfirmuar, domethënë këto janë duke pas parasysh targat edhe sasia autobusave që dërgojnë. Pjesa tjetër është zëri i revoltës qytetare, të cilët sipas një llogaritje tonë do jenë rreth 10.000 vet në qytetin e Durrësit që do nisen. Këto do jenë konfirmime pastaj që janë nëpërmjet strukturës. Atje do shihet dhe besoj që zëri i protestës do dëgjohet. Partisë Demokratike, a keni parë, a ju ka kërkuar ndihmë apo ka një paralel një organizim nga LSI në Durrës? Me çdim ne po, në kuadrin e organizimit opozitës tërësi dhe partitë e tjera opozitare janë organizuar, LSI-ja, Partia Republikane. Faleminderit ju. Ishte pikërisht nënkryetari i Partisë Demokratike për Durrësin, Ardian Muka, i cili denoncoi presionit që sipas tij janë bërë njerëzve të mos nisen drejt kryeqytetit, andaj dhe organizimi më i madh është bërë
me makina private, pra jashtë njerëzve të nisen privatisht drejt kryeqytetit me shpresën se në këtë mënyrë nuk do të pengohen nga ana e policisë së shtetit. Ka dhe nga ata patjetër që janë nisur me autobus ose furgon. Lidhemi me kolegun Erion Skëndaj live nga Pallati i Sportit Aslan në Rusi, ndërkohë që këto janë pamjet e drejt për drejtaj që vinë nga Selia Blu. Ka nisur edhe obori Selis Blu të mbushet me simpatizant të kësaj partie, që me shumë gjasa bashkë pastaj me kryetarin e Partisë Demokratike zotin Basha do të nisen drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit për të kulmuar pastaj në sheshin përpara kryeministrisë. Këto janë pamje ndërkohë nga sheshi i Pallatit Aslan Rusi, Pallati Sportit Aslan Rusi në kryeqytet, ku siç edhe ju kemi njoftuar më herët, mbërrin autobuzët e parë me protestues. Shikoni ndërkohë edhe ministrin e punëve të brendshme, zotin Xhafaj. Se ke lexuar komunikatën? Jo, sigurisht po, edhe një reagim i juaj. Është mjaftueshme ajo komunikatë po. Klodi, jemi live në këto momente, është pyetur nga kolegja Klodiana Lala, ministri punëve të brendshme në lidhje me besoj masat që ka ndërmarrë policia e shtetit për të siguruar mbarvajtjen e kësaj proteste. Zoti Xhafaj ka deklaruar për gazetaren Klodiana Lala se ajo komunikat e shpërndar më herët nga zyra e shtypit e Ministrisë së Punëve të Brendshme mjafton dhe se nuk ka asnjë koment shtesë në lidhje me këtë. Klodi, përshëndetje, ju ndoqëm live teksa po pyesnit zotin Xhafaj, ministrin e punëve të brendshme në lidhje me besoj masat e ndërmarra nga dikasteri që ai drejton, policia e shtetit për mbarvajtjen e kësaj proteste apo jo? Po, Ola, përshëndetje sërish, atëherë zoti Gjafa në fakt ndryshe nga sa e prisnim, erdhi në këmbë në fakt në ambientet e Ministrisë së Brendshme, i shoqëruar nga varësit e tij. Në fakt zoti Gjafa ishte mjaft i prerë kur unë e pyeta nëse janë marrë të gjitha masat dhe si e parashikon se do shkojë kjo protestë opozitës së bashkuar ditën e sotme. Zoti Gjafa ishte kategorik kur deklaroi se ne kemi bërë dje një komunikat dhe nuk kam asgjë për shtuar sepse të gjitha përmbajnë atë komunikat. Çka do thotë, ka një plan të detajuar masash për mbarvajtjen e protestës që ditën e djeshme Ministria e Brendshme ka deklaruar se është hartuar në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar si dhe gjitha organet ligjzbatuese në vend. Janë angazhuar të paktën 1500 forca policie të cilat janë në terren në të gjithë kryeqytetin ku do të mblidhen dhe grumbullohen protestuesit, por edhe gjatë marshimit të tyre në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ashtu sikurse kishte paralajmëruar, në fakt vetë zoti Gjafa ka zgjedhur të vinë në këmbë për të dhënë me sa duket edhe një mesazh që do duhet të jenë të kujdesshëm protestuesit sepse policia është në gatishmëri dhe do të jetë e pranishme në çdo moment dhe për të shmangur çfarë do lloj incidenti të mundshëm. Në fakt nuk ka patur një deklaratë më të gjatë, sikurse e shikoni nëse operatori Armand Hallvaxhi na ndihmon, janë protestuesit e parë të cilët nuk janë realisht të grumbulluar ashtu sikurse pritet, por janë duke ardhur nga dalë në këmbë, të grupuar në 3, 4 apo 5 persona një herazi. Ndërkohë që deri më tani situata paraqitet e qetë, nuk ka patur incidente dhe personat shoqëruar nga gjitha kontakte që kanë patur me drejtues të policisë së Tiranës, si dhe me drejtues të policisë së shtetit. Pritet brenda besoj gjysmore mbas edhe 40 minuta që të paktën protestuesit nga zonat e veriut ku unë jam stacionuar dhe do t'i pres, do të mbrin dhe do të fillojnë hyrjen për në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Disa kanë mbërritur në fakt, i kemi parë të zbresin nga furgonët, besoj që tani do duhet të afrohen në vendin ku ju qëndroni dhe do të mund t'i shikni. Po. Ka një pikë grumbullimi në afërsi të Pallatit të Sportit Aslan Rusi. Po, edhe jemi pikërisht me këto pamje live në këto momente, atje gjendet edhe kolegu Erion Skëndaj, po Klodi? Atëherë për ta përmbyllur, e kam saksuar dhe më herët, janë forumet rinore të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim si dhe të forcave tjera opozitare, të cilët janë organizatorët e kësaj proteste, që sipas opozitës së bashkuar do të jetë një protestë paqësore, nuk do të ketë simbolet partive opozitare, por vetëm simbolin kombëtar dhe do të jetë një protestë kundër qeverisë që ata e cilësojnë si qeveri e krimit dhe padrejtësive. E qartë se po shoh live dhe kolegun Erion Skëndaj t'jap pak fjalën për të na rrëfyer se sa besohet me aq sa Erioni ka parë të jetë numri atyre që kanë bërritur deri në këto momente në vendin ku është stacionuar pra sheshi përpara Pallatit të Sportit Aslan Rusi. Erion, përshëndetje, ne kemi parë pak momente më parë disa furgon nga ku zbristin protestues. Pikërisht, ata që kanë mbritur deri tani janë furgon, kryesisht nga Shkodra, nga Lezhë, të cilët janë stacionuar këtu tek Pallati i Sportit. Pra kanë shkarkuar ngarkesën që janë të gjithë simpatizantë
protestues, militant të partive politike të opozitës, kryesisht Partisë Demokratike, dhe më pas ata nuk kanë ndaluar këtu, pra nuk janë parkuar këtu, sepse nuk lejohet. Ja, tani sapo kam pritur edhe një autobus që nuk e dim se nga vjen, por gjithsesi kam përshtypjen është një autobus me protestues. Ta shohim nëse është një autobus me protestues ose jo. Ky bie tjetë autobusi i parë që mbërrin, nëse është i tillë me protestues? Pikërisht, ky është autobusi i parë. Ne do të afrohemi. Po, nëse mund të intervistojmë dikë? Patët probleme gjatë rrugës? Pse protestoni sot? Pse do të protestoni? Mund të pyesim dikë tjetër? Nga Bini. Nga Lushnja, pse protestohet sot? Pse keni ardhur sot në Tiranë? Jam i përndjekur politik, një vratë gjatë në 48-ën. Po. Edhe ka marrë protestoj se diri, sot nuk ka marrë as i kokë ligu. Edhe ka marrë protest. E qartë, sa vete kishte? Ka shumë nga Lushnja që... Ka shumë. Janë shumë mara popërtarë. Keni patur probleme gjatë rrugës? Jo, nuk keni patur. Ju ka kontrolluar policia? Asnjë lloj problemi, ja? Asnjë lloj problemi. Okej. Faleminderit juve. Atëherë ky është një autobus i ardhur nga Lushnja, si mund të shikoni, ka uniformat policisë, të cilët në një farë mënyrë mbajnë shtim edhe numrin e autobusëve sapo e pam pak më parë. Gjithsesi them që deri në këtë moment kanë ardhur të paktën 10 apo 15 furgon. 8, 10, 12 apo 14 vëndësh në varësi të numrit të personave që transportonin, kryesisht si kundërthash nga Veriu, nga Shkodra, nga Lezhë apo nga Fushkrujet, cilët janë ndaluar këtu, por ka dhe shumë të tjerë. Ja, ky është një shesh pushimi i cili është i mbushur me automjete pikërisht të personave që kanë ardhur për protestë, sepse pak më parë nuk kishte dhe është mbushur në këto momente. Më falni zotërit, për protestë nga News24. Nga keni ardhur? Nga Rësheni. Nga Rësheni. Pra, shikojmë tani njerëzit që pasi kanë zbritur nga furgonët apo autobusi, nisen në këmbë apo erion drejt të qendrës së kryeqytetit për të nisur kështu dhe për të mbërritur bashkë edhe me të tjerë drejt sheshit përpara kryeministrisë atje, ku në fakt do të kulmoj protesta. Por ne jemi të vendosur me gazetarët tanë në çdo cep të Tiranës për të përcjellë tek ju çdo pamje dhe informacion që sigurisht lidhet me protestën e frontit opozitar, që nis sot në orën 12 për të përfunduar në orën 16 së paku. Kjo është leja zyrtare për zhvillimin e këtij tubimi. Faleminderit Erion Skëndaj, ndërkohë që jemi live tani me pamje nga Partia Demokratike. Edhe këtu do të ketë grumbullime njerëzish. Nuk di t'ju them nëse ata njerëz që pam pak më parë intervistoheshin nga kolegu Skëndaj që vinin nga Lushnja, Shkodra, Lezhë, Fushkruja, pra kanë arritur deri në këtë moment 10 deri në 15 furgon, një autobus. Nuk di t'ju them nëse këta njerëz do të shkojnë fillimisht drejt selisë së Partisë Demokratike apo do të grupohen diku në kryeqytet për t'u bashkuar pastaj turmës tjetër, një turmë e cila sigurisht do të niset nga Partia Demokratike me në krye zotin Basha, një tjetër do të niset nga selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim me në krye zonjën Kryemadhi, ndërkohë që më pas do të bashkohen edhe aleatët e tjerë e Partisë Demokratike për të përbërë në këtë mënyrë frontin opozitar. Do të shohim në këto momente disa pamje që na ofron regjia. Këto janë makinat e ujit. Makinat e ujit janë të vendosura të parkuara diku pranë kryeministrisë. Ja shikoni edhe makinat e policisë. Është ambasada italiane nëse nuk gabojmë. Me këto pamje po, është ajo. Për çdo event që mund të ndodhi, për çdo rast që mund të ndodhi edhe që mund të jetë i dhunshëm, për shembull në këtë protestë, merren të tilla masa për të shpërndarë turmën. Pra, makinat e ujit zakonisht përdoren nga policia e shtetit në rastet kur ka episode dhune në tubime të ndryshme dhe përdoren për të shpërndarë turmën e njerëzve. Pra, janë marrë edhe këto masa, janë marrë edhe këto masa nga ana e policisë së shtetit. Ndonse deri në këto momente është deklaruar se kjo do të jetë një protestë paqësore. Shoh disa pamje të tjera ndërkohë. Kjo është pedonalia nëse nuk gabohem. Janë disa njerëz të tjerë që mbajnë në duar këto pankarta. Arrit të shquaj një foto të zotit Rama, kryeministri i vendit.
Kjo është një kuror e cila përmban disa fotografi, unë që këtu arrit shoh vetëm fotografinë e kryeministrit Rama, ish ministri i Brendshëm Tahiri, kam përshtypjen që ky është simboli për të cilin e folëm pak çaste më parë, simboli i narkoshtetit që do të vendosej pikërisht përpara Galerisë Kombëtare të Arteve. Nuk di nëse bëhet fjalë për këtë, por me sa po kuptoj, kështu duhet, po duket të jetë. Janë disa fotografi të tjera me ish deputet të Partisë Socialiste që gjenden të ulur pranë kryeministrit Rama. Arben Froku, Mark Froku, janë këto fotografi. Një sekond, Vini. Po, për këtë kemi të bëjmë, kam përshtypjen, sepse jemi me pamje të drejtë për drejta, pikërisht përpara Galerisë Kombëtare të Arteve. Ky është simboli për cilin folëm më herët, i narkoshtetit që do të vendosej, siç u paralajmërua edhe nga kolegja Adriana Bezat në lidhjen e fundit që patëm me të, do të vendosej përpara Galerisë Kombëtare të Arteve. Ndërkohë që më herët pati një tjetër simbol që u vendos në sheshin Skënderbej me foton e Ardit Gjoklajt dhe nuk u lejua të mbahej gjatë nga policia bashkiake, u hoq nga policia bashkiake. Klodiana Lala është sërish në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Klodi, përshëndetje, atëherë kemi të bëjmë me simbolin e narkoshtetit. Po, sigurisht, nëse e shikoni prapa krave të mi, nëse mundet më ndihmojnë ndjen të forumit rinor, është një simbol ku kryeministri vendit Edi Rama, ish ministri brendshëm Sajmir Tahiri, ndodhen në një fotomontazh me Klement Balilin, i konsideruar si Eskobari i Ballkanit, me Elvis Roshin, ish kryetarin e Bashkisë së Kavajës i larguar për shkak të ligjit të dekriminalizimit, me Emiliano Shullazi, një emër mjaft i përfolur i botës së krimit, i cili në fakt po gjykohet nga gjykata për krimet e rënda për akuza mjaft të rënda penale. Gjithashtu këtu kemi një foto tjetër të Lulzim Berishës, një tjetër personazh mjaft i njohur i botës së krimit. Pa diskutim që të rinjtë e partisë e forumeve të Partisë Demokratike kanë përdorur dhe foton e Mojsi Habilajt, i arrestuar në Katania si kryetar i një grupi të organizuar kriminal që trafikonte sasi të mëdha hashashi nga Shqipëria në drejtim të Italisë. E në kuadër të kësaj dosje dhe për lidhje me grupin kriminal Habilaj, pohetohet nga Prokuroria për krimet e rënda edhe ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri. Këto simbole Po shkojnë drejt kryeministrisë, Klodi? Po, janë nisur në drejtim të platformës ku do të flasin edhe liderët e opozitës së bashkuar më vonë në momentin kur do të vijë edhe ora e fjalimeve të tyre, por ajo çfarë të rinjtë forumeve rinore të opozitës, si të Partisë Demokratike, ashtu edhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë dashur të përçojnë me këto simbole, lidhen pikërisht me faktin që kanë akuzuar gjatë gjithë kohës qeverinë Rama si qeveri e narkoshtetit, e nëse do të referohemi fotove të personazheve që ndodheshin, sigurisht fotomontazhe në krah të kryeministrit Rama dhe ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, janë të gjithë personazhe të përfshirë në grupe të fuqishme të trafikut të drogës. Klement Balili është konsideruar si Eskobari i Ballkanit e ndodhet prej muajsh në kërkim, ndonse ndaj tij ka një mas sigurie. Gjithashtu Mojsi Habilaj konsiderohet si kreu i një rrjeti të fuqishëm kriminal. Lulzim Berisha më herët është cilësuar edhe nga ambasadori amerikan si njeri i cili po kryente vepra të rënda penale, edhe pse ndodhej në qeli, gjithashtu edhe Emiliano Shullazi. Pra, po të shikosh, janë të gjithë personazhe që njihen dhe që kanë histori në botën e errët të krimit. E me sa duket, janë përzgjedhur pikërisht këta figura për të përquar mesazhin se qeveria është një qeveri e kapur nga krimi organizuar, nga grupet e trafikut të drogës, e për këtë arsye të rinjtë pretendojnë se po protestojnë sot në një protestë të opozitës së bashkuar, e cila pritet të startojë pikërisht në orën 12, pra 1 orë 30 minuta më vonë. Në fakt, ndryshe nga më herët kur ne kemi bërë lidhjen e parë direkte kur bulevardi ishte tërësisht i boshatisur, si që shikoni, kanë filluar grupimet e para të vogla, nëse operatori Alvagji më ndihmon, të paktën në anën e Ministrisë së Brendshme kemi grupimet të vogla qytetarësh, të cilët po vinë ti bashkohen protestës në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ndërkohë që për fat të mirë, deri në këto momente, në të gjitha drejtimet, Policia e Shtetit deklaron se nuk janë shënuar incidente, pavarësisht pretendimeve të ndryshme në NZ që kanë patur forcat
forcat e ndryshme të opozitës. Qarkullimi shoj që nuk është bllokuar përgjatë bulevardit? Në fakt është vetëm një pjesë që lëviz ka një lëvizje të kufizuar të paktën edhe në 30 minutësh. Kemi lëvizje në sensin nga Myslimshiri në drejtim të Bashkisë së Tiranës dhe qendrës Toptan, dhe nga ana tjetër në këtë moment është bllokuar tërësisht, pra është devijuar lëvizja për në bulevardin Dëshmorët e Kombit, e cila deri para 10 minutash kishte disa lëvizje sporadike të automjeteve, por tashmë është kufizuar dhe është bllokuar tërësisht. Pra kemi vetëm një sens që edhe ky sens do të vazhdojë për pak minuta, më pas do të bllokohet tërësisht për të dhënë mundësinë protestuesve që vinë nga qytetet e veriut për të hyrë dhe për t'u bashkuar protestuesve të tjerë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Dhe sigurisht bllokimi i automjeteve është një masë paraprake që duhet marrë për të shmangur çfarëdo lloj incidenti të mundshëm, për faktin se turmat nuk mund të kontrollohen në momentin që ka edhe automjete në lëvizje. Është një masë në fakt e cila është paralajmëruar që ditën e dieshme nga Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit përmes deklaratave dhe komunikimeve zyrtare për shtyp, dhe besoj në këtë pikë qytetarët janë të përgatitur për të mos qarkulluar të paktën në këtë zonë, në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe në disa akse rreth rrotull, me qëllim që të mos ngelen të bllokuar në trafik për një kohë të caktuar. Në kuadrin e masave që janë ndërmarrë nga ana e Policisë së Shtetit për mbarvajtjen e kësaj proteste, Klodi, kemi parë pak çaste më parë edhe në momentin që ju raportonit, makinat e policisë të parkuara pas kryeministrisë, por edhe makinat e ujit. Çdo të thotë kjo, ka sinjalizime se mund të ketë episode të dhunshme përgjatë orëve të protestës? Në fakt zyrtarisht nuk është pranuar që ka sinjalizime për veprime të dhunshme, megjithatë në NZ ka patur diskutime dhe artikulime të kësaj natyre, megjithatë në çdo protestë Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit dhe Policia e Tiranës merr të gjitha masat për të qenë në gatishmëri. Edhe makinat me ujë? Incidenti, sigurisht për çfarëdo lloj incidenti të mundshëm. Janë forcat të Renejas, janë përfaqësues pra agent të shërbimit informativ shtetëror, janë përfaqësues të organeve të tjera ligjzbatuese, të cilët qëndrojnë në gatishmëri të plot për të shmangur çfarëdo lloj incidenti. Në fakt pak më parë unë bisedova me disa nga ish drejtuesit e lartë të Policisë së Shtetit, sikurse kam theksuar më herët, të cilët me ardhen në pushtet të Partisë Socialiste nuk bën pjesë më në trupën e policisë, të cilët janë në gatishmëri dhe ata për të dhënë dimesën e tyre për të shmangur incidentet. Megjithatë, asgjë nuk është e parashikueshme, mund të ndodhë që të ketë incidente, për këtë arsye qëndrojnë në gatishmëri të gjitha forcat policore deri tek reparti special Reneja, i cili në pjesën dërmuese të kohës qëndron i stacionuar prapa godinës së kryeministrisë dhe në disa pika strategjike që të ketë mundësinë për të manovruar nëse do të ketë edhe protesta të dhunshme apo incidente dhune. Duhet kujtoj më herët që në 21 janar, kur gjatë demonstratës së dhunshme ku humbër jetën 4 qytetarë, sigurisht që kishte masa trepta sigurie, por gjithsesi ndodhen, pra u desh ndërhyrja e Gardës së Republikës, forcës më specializuar për të patur edhe për shuar incidentet dhe sigurisht përfundoi në mënyrë tragjike me marrjen e 4 jetëve njerëzore. Por aso kohë kryeministria ishte e rrethuar me një gardë metalik, gjë që sot nuk është, e që nëse do të ketë tentativa pra për t'u afruar godinës së kryeministrisë, do të duhen më shumë forca policore dhe më shumë angazhim për të shmangur incidentet. Pra në këtë kuptim, drejtuesit e lartë të policisë kanë vendosur që forcat të qëndrojnë në gatishmëri, edhe pse zyrtarisht nuk pranohet që ka sinjalizime për incidente, po jo zyrtarisht, një gjë e tillë të paktën nga burime brenda policisë së Tiranës dhe për shembull do të ketë monitorim të protestës edhe nga ajri? Në dijenin tuaj? Mua më është konfirmuar që do të ketë monitorim edhe nga ajri, do të ketë monitorim edhe nga lartësitë e godinave kryesore që nga Ministria e Brendshme deri tek kryeministria, edhe nga godinat e tjera rreth rrotull, për të patur në vëzhgim të gjitha kontingjent kriminal, sepse duhet të kuptojmë që her pas here kontingjentët kriminal zgjedhin pikërisht grupimet e njerëzve mbase për të shfryrë edhe inatet personale apo për të marrë hak edhe për të zgjidhur problemet e tyre në situata të tilla, e më pas kjo faturë i kalon edhe protestës, sikurse ka ndodhur në fakt edhe më herët. Pra në këtë kuptim të gjithë kontingjentët kriminal do të mbahen në vëzhgim, sigurisht një pjesë e mirë e tyre janë të njohur për policinë, por janë të njohur edhe për ish drejtuesit e lartë të policisë së shtetit, të cilët tashmë janë krah opozitës bashkuar për të qenë në mesin e protestuesve dhe për shmangur incidentet. Klod, faleminderit për informacionet e përcjella në studio, ndërkohë pam edhe pamje pak më parë nga Selia Blu edhe një herë brenda
në oborin e saj, por edhe jashtë godinës. Shikonin përgatitjet të tjera të grupeve të tjera të rinjve që nisen drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit me të tjera banderola në duar. Shohim edhe njërë situatën me kolegen Rashela Shehu, e cila ndodhet pikërisht tek përballë ekonomikut, aty ku është stacioni i autobusëve apo furgonëve që mbërin nga jugu e juglindjat. Kuptojmë nëse ka mbëritur ndokush. Përshëndetje Rashela dhe njerë. Ola, përshëndetje sërish, ne vijojmë që të qëndrojmë në fakultetit ekonomik dhe në fakt vetëm pak minuta më parë kanë arritur grupet e para të protestuesve në qyteti i Hipogradesit dhe i Korçës. Ato deklaruan në fakt që janë nisur rreth orës 7:30 të mëngjesit të sotëm për të arritur vetëm pak minuta më parë në kryeqytet. Ndërkohë që ardhja e tyre kryesisht pra personave protestuesve të cilët janë nisur me linjat e autobusave nuk janë lejuar që të futen deri tek terminali, por kanë ndaluar diku në hyrje të Tiranës, pra në afërsitë të Saukut, dhe që aty kanë ardhur përmes linjave urbane brenda Tiranës dhe gjithashtu taksive. E kuptoj, pse ka ndodhur kjo? Çfarë kanë thënë qytetarët? Që të gjitha autobusët kanë ndaluar në hyrje të Tiranës. Pra autobusët. Alo? Rashela, më dëgjon çfarë kanë thënë qytetarët, çfarë ka thënë policia, pse janë ndaluar pikërisht aty dhe jo aty ku do duhet të ndalonin, pra në stacionin e përhershëm? Ai është konsideruar si vendi i fundit në të cilën do zbarkonin protestuesit. Kjo ka qenë vetëm një deklaratë nga ana e tyre dhe më pas ardhja drejt selive përkatëse dhe bulevardit Dëshmorët e Kombit ka qenë nga vetë qytetarët pra në kënd përmes linjave të Tiranës ose përmes taksive, ndërkohë që të vetëve mjetet të cilat janë lejuar edhe pse vinin nga protestuesit kanë qenë mjetet private të tyre që përgjithsisht kanë ndaluar tek terminalin. Ndërkohë sipas vetë protestuesve me të cilët me një pjesë tyre që arritat mund të marrë informacion, do të nisen drejt selive përkatëse dhe një pjesë e tyre menjëherë drejt kryeministrisë. Ndërkohë në një njoftim të dytë, pra rreth orës 11:30, do të nisen në grupe drejt bulevardit Dëshmorët të Kombit. Ndërkohë mund të konfirmoj gjithashtu që po vinë sërish të tjerë protestues, të cilët pra të grupuar i drejtohen pikërisht rrugës Elbasanit për të arritur më tej pra në kryeministri. Ndërkohë vijon gjithashtu edhe policia të qëndrojë në rreth qarkullimin pranë fakultetit ekonomik, duke qenë se edhe fluksi i makinave të vogla, mjeteve të vogla gjithashtu është tuar. Të vetmet e ripërsërit, të vetmet linja të autobusave që lejohen për të shtuar në terminal janë vetëm të linjave të rregullta. Ndërkohë që autobusët të cilët sjellin protestuesit nga rrethet të ndryshme të vendit, pra të jugut dhe juglindjes, kanë ndaluar diku në afërsitë të Saukut. E qartë, faleminderit Rashela për informacionet e përcjella në studio. Ishte kolegja Rashela Shehu, e cila konfirmoi se kanë bërritur protestuesit e parë nga jugu e juglindja e vendit. Ajo ndodhet e stacionuar përballë ekonomikut në stacionin e autobusëve dhe furgonëve që mbërrin nga jugu e juglindja, por protestuesit nuk kanë dalur atje, janë shkërkuar që të ndalojnë diku në Sauk dhe janë nisur në këmbë me të tjera autobus drejt vendit ku do duhet në fakt të zbrisnin. Megjithatë janë protestues të ardhur nga Korça dhe Pogradeci deri në këto momente, të cilët kanë deklaruar për kolegen Rashela Shehu se tani do t'i drejtohen selive përkatëse, PD-s ose LSI-s ose alatëve të tjerë të frontit opozitar, të ati që përbën pra frontin opozitar, dhe më pas diku rreth orës 11:30 do të nisen drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit. Edhe njerë shkoj në lidhje të drejt për drejt me kolegen Elda Menga, e cila vazhdon të qëndrojë sigurisht në sheshin përpara kryeministrisë, atje ku kanë mbërritur besoj drejtuesit e forumit rinor demokratik bashkë me këtë kuror që shikoni pas krave të Eldës, apo edhe me banderolat që përmbanin ato fotomontaż që komentuam më herët me kolegen Klodiana Lala. Elda, përshëndetje edhe njerë.
Përshëndetje Ola sërish, është në pak një protestë që Partia Demokratike e ka menduar edhe në detaje simbolike të kësaj proteste. Në këto moment shohim edhe të rinjtë e Forumit Rinor Demokratik, të cilët kanë vendosur para sheshit dhe godinës së kryeministrisë një kuror ku vjen re edhe gjethet e kanabisit, por edhe të akuzuarit kryesor të Partisë Demokratike që sipas tyre janë të lidhur me krimin. Kemi edhe një pranim më të shtuar të protestuesve dhe mbështetësve të partive opozitare në shesh, por Ola unë dua të zbuloj edhe një detaj për sa i përket folësve në podiumin që është ngritur posaçërisht në mes dy godinave dhe institucioneve kryesore të vendit, përveç partive aleate dhe zonjës Kryemadhi dhe zotit Basha, do kemi edhe një surprizë nga ana e folësve, nga ana e ka menduar të paktën fronti opozitar që në podium të ngjitet edhe një aktivist i Partisë Socialiste. Pra mund të themi që kjo është surpriza Socialiste, do të ngjitet në podium. Po, ku do marrë fjalën para mbështetësve opozitar. Me këtë mesazh, opozita e bashkuar do të tregojë që edhe socialist janë mbështetur protestës së saj, por edhe socialist ka dhe socialistë të pakënaqur të cilët refuzojnë qeverinë që është në fuqi. Ndërkohë, një sekond, jemi me pamje të drejtë për drejta edhe nga selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ku shikoni edhe mbështetësit e kësaj force politike të jenë grupuar pikërisht përpara selisë së tyre dhe më pas për të rrugtuar drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit për të stacionuar pastaj në sheshin përpara kryeministrisë, atje ku do të nis kjo protestë zyrtarisht në orën 12, atje ku do të ketë edhe fjalime edhe të zonjës Kryemadhi, kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotit Basha, gjithashtu qytetarëve, gjithashtu, por siç e dëgjuat kolegen Elda Menga, në atë podium do të ngjitet edhe një aktivist i Partisë Socialiste, i cili do të shpalos përpara të pranishmëve protestuesve pa kënaqësitë ndaj kësaj qeverie. Elda, më herët ne kemi parë në orët e parë, le të themi të mëngjesit, se si disa protestues, besoj të Forumit Rinor Demokrat, mbanin në duar një banderol të madhe në sheshin Skënderbej të Ardit Gjoklajt. Pastaj ndërhyri policia bashkiake që e largoi prej andej këtë banderol me argumentimin se nuk kishin marrë leje. Tani kjo banderol në dielin tënde do të zhvendoset gjithashtu në sheshin përpara kryeministrisë apo jo? Gjitha banderolat e përgatitura në mënyrë simbolike nga ana opozitës do të vinë dhe do të bashkohen në sheshin ku do të kulmojë edhe protesta e opozitës. Partia Demokratike ka menduar detaje që edhe detajet simbolike të shpërndajnë në disa pika kryesore, ashtu siç është shpërndar edhe banderola që ju sapo thatë në sheshin para Bashkisë së Tiranës, por çdo banderol, pankart apo edhe mbishkrim tjetër do të vijë së bashku me simpatizantët dhe mbështetësit e opozitës në sheshin para kryeministrisë, pasi është aty. Po, Elda? Pasi... Po, Elda, të dëgjoj. Më dëgjon, Ola? Të dëgjoj, po. Elda, të dëgjoj, mos e ndërprit. Po, siç po ju thoya, të gjitha banderolat do të vinë në sheshin para kryeministrisë, aty ku do të kulmojë edhe protesta e opozitës. Ndërkohë sa i përket edhe asaj që ju sapo thatë, sa i takon banderolës së vendosur në sheshin para Bashkisë, ka pasur edhe një reagim nga ana e Partisë Demokratike pas pretendimit të Bashkisë së Tiranës për vendosje të paligjshme të kësaj banderole. Sipas Partisë Demokratike, asnjë ligj nuk detyron marrjen e lejes nga Bashkia që disa qytetarë të mbajnë një banderol në dorë. Pra, është ky versioni dhe kundërpërgjigja nga ana e selisë së Partisë Demokratike, Ola. E qartë, faleminderit Elda Menga edhe njerë për informacionet e përcjella në studio. Është kjo atmosfera që mbizotron edhe në sheshin përpara kryeministrisë, ku janë vendosur simbolet e tjera të narkoshtetit, sikundër e dëgjuat Partia Demokratike, e dëgjuat kolegen Elda Menga, ka menduar deri në detaje për zhvillimin e kësaj proteste me simbole kyçe, ndërkohë nuk kemi parë të tilla nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Ajo që kemi
dëgjuar të thuhet prej Lëvizjes Socialiste për Integrim është se do të ketë një pjesëmarrje të madhe të antarëve të simpatizantëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë protestë, madje në një intervistë të zotit Endrit Brahimllari, sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, një intervistë që shkëputi kolegja Elda Menga në transmetim të drejtë për drejtë, ai pohoi se vetëm nga Tirana do të na afrohen 15.000 protestues, ndërkohë që në total do të kemi rreth 30.000 njerëz në këtë protestë. Të shikoni, këto janë pamjet e drejtë për drejtë ai që vinë fillimisht nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ku shikoni të mbajnë në duar pankarta protestuesit me mbishkrime të ndryshme, kërkohet drejtësi për të gjithë e të tjera si këto, ndërkohë që disa të tjerë me tepsi, nuk e di tepsi janë ato, do të mund ta verifikoj pas pak, por ajo që arrita të shohër se gjenden disa foto, ndoshta janë tepsi me foto të personazheve të akuzuar gjithmonë nga Partia Demokratike. Këto janë simbolet e përzgjedhura, më sa duket, nga Partia Demokratike për këtë protestë që është pohuar gjithmonë nga fronti opozitar se do të jetë protesta e qytetarëve, që do të thotë nuk do të ketë flamuj të partive politike në këtë protestë. Nuk do të shihen sot flamuj, por do të shihen vetëm simbole të kësaj natyre apo pankarta me kërkesa të ndryshme që do të mbahen në duar. Sikundër e dëgjuat pak më herët, risia, le të themi, një nga risitë e kësaj proteste është se në atë podium që ju pat përpara kryeministrisë nuk do të ngjiten vetëm lider të frontit opozitar dhe qytetar të thjesht, por do të ngjitet edhe një aktivist i Partisë Socialiste, i cili do të shpalos të gjitha pakënaqësitë e tij ndaj socialistëve. Lidhemi ndërkohë me kolegen Doriana Bezat edhe një herë. Doriana, përshëndetje. Doriana, më dëgjon? Qëndroni saktë ose kemi një lidhje? Po, jemi në këtë lidhje, Doriana, jemi në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente, ndërkohë që shohim të tjera pamje, të tjera simbole që mbërrin në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Besoj edhe këta janë antar të Forumit të Rinor Demokrat. Doriana, më dëgjon? Më dëgjon? Atëherë presim pak çaste sa të arrit na dëgjoj kolegja Doriana Bezat, ne dëgjojmë shumë mirë. Ndërkohë këto janë pamje nga vende të ndryshme të Tiranës. Kemi 4 fush pamje live në këto momente. Kemi sheshin përpara kryeministrisë, kemi Seline Lëvizje Socialiste për Integrim, grupimet i shohim qartazi përmes pamjeve tona të drejtë për drejta, qytetar me pankarta në duar. Kemi live pamje nga Partia Demokratike dhe tani po shoh edhe kolegen Doriana Bezat. Përshëndetje Doriana. Përshëndetje Ola. Protestuesit e parë kanë ardhur përpara Ministrisë së Brendshme, ku me pankarta në duar kanë bërë instalacionet figurave të ndryshme të cilët akuzojnë në lidhje me krimin. Në duart e tyre ka prangat dhe kërkojnë me thirrje të burg për persona si Mojsia Bila, Lul Berisha, Mark Froku, Sajmir Tahiri, Elvis Roshi, Klement Balili, Edi Rama, Durim Keqi, Arben Froku dhe Emiliano Shullazi. Vinë nga Partia Demokratike, këto janë protestues Partisë Demokratike? Këta janë të rinjtë e Partisë Demokratike, të cilët kanë ardhur përpranë Ministrisë së Brendshme dhe do të nisin për gjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit për të qëndruar përpara kryeministrisë, ku edhe do mbahet protesta. Gjithashtu në 2 krahët e bulevardit kanë ardhur dhe protestues të tjerë, të cilët siç duket do e nisin protestën para orës 12. Me qartë.